Përshëndetje, ju informojmë për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. Vazhdon puna intensive në Institutin e Shëndetit Publik dhe në Laboratorin e Virologjisë për të kryer testimet e të gjithë personave të dyshuar për COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 243 testime, nga të cilët janë konfirmuar 21 raste pozitive. Përkatësisht, 14 në Tiranë, 3 raste në Kruj, ndërsa në Durrës, Shkodër, Kamës dhe Mallakastër kemi nga një rast të prekur me COVID-19. Janë testuar 45 personel shëndetësor, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 6 raste të reja. Rastet e identifikuara 24 orët të fundit janë kontakte të zbuluara, ndërkohë kemi edhe raste të reja për të cilët po kryhet hetimi epidemiologjik. Aktualisht po trajtohen 27 të prekur në spitalin infektiv, nga të cilët 4 janë terapi intensive dhe një prej tyre është intubuar. Informojemi nga spitali infektiv për një pacient 62 vjeçar i cili ka ndëruar jetë. Referuar shërbimit infektiv, 62 vjeçari ishte bartës asimptomatik i COVID-19 dhe vuante nga ciroz hepatike, SPOK, insuficiencë e rënë kardiake, diabet dhe hipertension. Shkaku i humbjes së jetës sipas shërbimit infektiv është ciroza hepatike e stadit të fundit. Në 24 orët e fundit janë shëruar 14 qytetarë, duke çuar në 891 numrin e të shëruarve. Nga fillimi i epidemisë janë kryer 16500 testime molekulare dhe serologjike në të gjithë vendin dhe janë konfirmuar pozitiv 1164 raste. Aktualisht 240 persona janë aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Durrës dhe në Kruj. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët që të vazhdojnë të jenë shumë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm, duke ruajtur veten dhe të afërmit të tyre. Nëse keni shenja klinike, ju lutem telefononi numrin e urgjencës 127. Në qoftë se kërkoni këshillim psikologjik apo doni informacion në lidhje me COVID-19, ju lutem telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.